frymon smrenshmi e sjashtmi. E në vend zjarrit katranit bruflon zjarri o gjakut me t'pjekën e mishnash e gjella shqishme për musafir. E shtrohet sofra e bujarise e mikpritjes me të tanaperimet e tokës tonë. Restoran Illyrian Castle, Prishtinë. Prej tokës tonë, në sofrën tonë. O bashkem, veç pak besabër, veç pak të kalojna kufinin se vjen tani del mahmuja me një monin a marrin. Ka dal mos u gut, mos u nxej, se nuk kaluhet kufini. Apo dalim apo na zonën. Ka dal, e kem kalu 100 herë, kalojmë apet. Unë e kam një letër që të diçka. Do kode e kom shkuj që me na zonë policia, është mirë me pasit njëta, din me di qa me fol. Si të tutesh, me njerë tutat, s'tin panik. Kër të kalëm kufinin, s'komet me një panik. Prap. Mit, si të bënë që shto me herë të zonjë. Unë, hop, me kalu kufinin. 100 herë kem kalu ma pet. Po ke, dilë pak, që kjo është një shok i tëne, kjo është një shok i Mahmujes edhe i Abedinit. Këto e kanë qua ata është austriak. Se më thonë, kjo na që dhe aty dhe në komunikjaso, ata dalin a marrin. Po kuptu. Hajde baki në kërë, hajde që sa më të tonë, hajde në kërë hina. A më do kam thë baki. Po që kjo është bashkë se Abediti. A jeti Abedini 166, Abedin Leshkusi. Mo bra baki, mo bra unë jam më sfaq që sana se të e ditë që tutna. A më thë baki, a më dëk. Ti Po kokshe. Dosh me na kalu kufinin, dosh me na quvis dhe të kufinin, dalin një moni Mahmuja na marrin na neja. Po kupton? O baki, nalë vlovi jam se nuk je ka din që po fol. Nalë. Kel. Baki. O këfile. Kel, ma bën halal dhe usti jam. Kom mënu edhe ty po që e po huqi. Jem shku vënd të mjeku në Kel, vënd e tash. Pa gjumësia dhe nevzati mu ma kam po qitohen, se gjithë kom po që më funi vëllnetërëm me punu. Lere pa kja lejde, se që më shtine me kajtë edhe mu. Ja, më të përse. Qërë për që së nëzat gjumën e s'kam qa me të bo. Që të nevzatin, unë e tarate, heqë më stari, nestë. Ma kija jam. Vish këfjellë ti. Ja, më su më nabe këfjellë, heqë. Atë të u, da kur hini, dasha me kap me gjuhë sëvër, pas së mla qaj shajb hajla, qaj mësiti. Shabani. Pa dhe qaj? Jalla, po, sa hi ajt pa ty nevzati, me njëherë si të pa, unë e pa shit, kur të pa ty aj për që ta iku. Opa. Baki, iso! O gjep, shkruje për që po tha bëde, o su bëde ti me filozofu. Shkruje që po tha bëde, e dhjure qa po lupi. Hajde, shkruje. Hajde, bo. Ka kusht pune për banature shaqa. Që të shkruje? Shkruje, kërkujmë farmacist, ose farmaciste? Po, nën kuptuhet, do më thonë se të shkrush farmaciste, nën kuptuhet që është temen, farmaciste, moshkull s'ka. Gjep, ka për shkruje që po ta bëde bësë blau, ti po më kalë të mu që me shkrujt. Që një që vjetë mjena me qëtë pun, u bo gjep ka la veshe po më kalë të mu që me shkrujt. Shkruje, mësë më kalë të. Shkruj, kerri është i rujtën tip-tap. S'ki dhe vëja se i vestim e basë, kërë që të shkruje. Veç pak, ka dole se për konkurs ba nature kem të shkruj. Nuk kerri, qka kerri? Po dhe ben, që me ta kërsi të brëllë, të kalëzaj. A i bën, përse që shumë habite. Në marrë laptopin e eci, s'ma një. Ja, bo. Hajde, shkruje. Hajde, vazhda. Shkruje, duhet të ketë përvoj pune. Po? Së paku 10 vite. Po 10 vjetë përvoj pune. Okej. Busha e kërkuar 20 dhe 25 vjetë. Dhe bëbi pos personbe. Veç pak se më djakinis më më trullu. 10 vjetë përvoj pune, a musha 20 dhe 25 kun. O gjep, ti, ke baj bëtë bëre? Mos më kasë të ti busha për të bësh shkujti që më të bëde. A i lëdi jam i ko 13 vjetë kejtë, po 10 vjetë i ko përvoj për atë ore. E ku borë se të vukër, ku më të më janë gjithore. E mos kalin në gjivonin bërë naturin i me shoq. Ej, mos më heti buku kalin në gjivonin se të shita i prejnë, mos më baj bëndë, goje ta qky.
Baj bude zala, ku të intereson ty, ku ka lit gratë allket? Vizhirar vetë punës se të kisha kallëzuar ty për ç't llap. Hajde, po mos u pa nervoz, hajde t'ja nisë. Baj bude zala. Hajde, po. Shkruja atë, arari punës, si pas diqit, për të dhe sabah, dhe të dhe akşam. Shkruja, për pasi, ka dhe ata që jetë pavartu. Ja, veç pak, se i ka dhe më mlu, prit. Ja, i të lyp gru, a i të lyp puntuar, veç ta di për çka. O gjep, po bajbon, këta kërsas brët ka dhe të guri për këpshe. Po dore të lypë, se po pagar. Po ka një vartu, po ka në bashkëll, e thirë gruja telefon 100 herë, jesë rrët dhe i vëd arari, ja dhe i pëtër probleme. Me kallë, hebet, e adhe që jesë sa thot, e do të me paguaj atë dhe të shpia. Tani edhe plus atë përshimin e lëradis, plus 2 vjetë që jem gjikë gru, s'ka me sap, shkrujet që shpë tham. Shkujde, shkuja edhe dë britan. Që të përfude 0400, Qysh veç pak 0400, çfarë hymë jo ke? 045, po habita. Dallë edhe 10 pi, me 450, sa shumë. 10.000. Ah. Po mirë. A që po ta bëj edhe shih kështu në Facebook te Barnaturja Shoqës. Mirë, shumë. A di edhe bënja tag aty, edhe ty sis, bënja tag edhe ëndës të avokatve, bashkë me dojnë ata, morë fëllëvisht, hajde. Jo, po që po t'ja bëj tag edhe aeroporti Adem Jashari, ta shpendojnë edhe ato autorët, ata që hypin, ata që shdrypin, po. Ate, bënja tag edhe dhe japadve. Aty bës më lajsh përdojnë dhe japad japodibe, që japad të lodhës, baj budi i zota. Me japan shoq, nëse me japan se të syt, ti në tërë pelcas, me japan. A ho gërda me darit. Fol, kusht ka qu me na gjujt neve. Fol sa nuk ti nuk ka kejt vesht. Ol, shoa kel, ti apë shesë jo pa vedije. Edhe ti ke marrë pa vedije, po kur të kopa për ronjët veshve, tërë vedija. Pa le, si se femën koka më se malë të rëta ma shumë i. Që me shuve pëso femën? A ketu na vro që kje? Bo, ketu na vra be kel, po ku me di që ako nërvaz me të lashe me problemet veta, ka shfrim lefi nëjse. Mos po të pelqen ty e po thull sheje. Po ka për të keshe, ti mëse kështu që jo pa vedije, që më njërë koka. Ja, nuk është ketë pa vedije se unë ka i monë sy qelë. Nuk ka i monë sy qelë, po ti lëshoja vesh të eshe që visi ja ke ngrejli kurën. Si t'ja lëshon vesh të eshe që i mshelen. Po thua? Po. Hajt? Mire po të bake se unë ja pas na mojtë sy qelë. Kape të qojmë në të esi. Hajt, të shko qëllë ma gepekin e kjerë, të ne marrë është i dengue të. Lema, se unë e që i derin kërë, se ti e shmokla nuk munësh, lema mu. Ani brani. Hajde gji, edhe bëllbi që ja shku aty 20 S'pak telefoni, mos u ka të bana, po. Bua, hapu. Alla, po vërda dhe, pa dasht ka kurse, po i jabe ode këtë qitan. A je farmacisti? Ja, bat, e pas ke përzi se unë e kum shkru aty bu është atë delis të 50, e tila ashta se ke po. E pëse s'pe qilë të libar nature ta, dhe tani që të regullat që shki qeftive. Apo, jo se ty bezot dhe kështë baj vjetër, që shpe të 22 vjetë? Po dhe, po, koqa s'ka. E ka e kryve dës të farmacit me 22 vjetë, ta ka i bonë edhe djetë përvoj puda. Që po që ditesh, o bo? Që po që ditesh? Unë të thash në konkurs, shkruje mu është matë mollë, ti vetë do shte që shtot, duraj njerës telefon. Rebe që pëso përzite aty? O, nuk për thëmë ty e des për është njëri që për përzite pazar. E ku kështë të thotë, kjerë është të pëtapat. O, be po, fa kjerë. Ti kësi kjerë, kur duke vëzite? O bo, për konkurs banaturit ka thirë. O gjeb bishit truk troft. Po mishe viqit, po, qështë O gjeb kur dritë port bës pashtit zemrët bakupe. O des, nuk jam e të thotë ty është një pak djali, është pak i smut, atë e ka lotë martëm. Po e, qëta? Ja dhe dëzë ses mura vesh. Ja dhe dete për drubi, që aty ku ke hi për drub. Po kësi, a për dhe ti me bli kërra, për dhe me mu pësu banature. Po, kështu, hajde ti qëtu të hetu e si ashtë të taku me babirë dhe fullëm. Hajde. Hajde që ashtë të pja bëjda babirë, hajde, se ty me të për marrë vesh. Hajde. Që sa s'ko. Ako bo, nësë pak se më ka përstilë të që tash a kem të shku ato orda. Jo las 2 cent. Ha, erdhe këta e zbocat. O, hajde, je bake boca.
Bashkëtimaca më ke bo. Pe ka të 16 gju, 7 dyqysh. Na bo si masa unë e kështë ty. Po, botën, qysh të gjush e pështënë, ti pështuve për nevzatit, pështuve pa u bartu. Aj, me njova që po thu mos si masa që pështu më dhe për atentate që na bënën. Kira Bob, kush ju ka bo atentat? Kush ba kje? Po, Një farë bëdalice, një farë leope. Pa për njajt. Na gjujti një me altia, din sa më mërcat mu. Që jam shku të jakom gjitë për rroja të veshve. Gjë që njëri gjallë si tut, na. po, e ku të shaja gruja. E ka shti kjela në gepek, e ka shti. Në gepek? Po. Ja, mos e leni gato Bob në gepek se ja pan me kohë sën që në des në gepek ju mejt. Hajde. Ka vullua Bob. Se vetja për redi, për bëdi s'kina pa lidhje, jena ka gjuja, këna bëja, këna shti këto ja. Po shuni, hisa se zomës në një kërkujna, shtashe drejt që ju han juve. Vesh pak, kjel, qysh ka mujt me ikë baja, qysh na iku për i kjerën neve. Ba kjeve, sa që ke kerri bardha? Ata që kom shti, a qiken ke kerri bardh. A dhe? O, ba kje. Ba kje të pas në shnit e qaj tipi që unal me këshyrë me në një mu, që ka ndodh. A dhe dhe? Ja, nuk ja pas ke huqë edhe shëm, a qysh dhe ti me gjyë e kështë gjujt kanalizim për gepek, ja, për nuk ka kjera i sen. Se? O, djerë. Bob u go të të rëkshë plok me të rëllon vena. Keli la dzia. Nina nuk i vjen, do t'i bja husa t'i bja atë grud, këtejna i qëtë daborë këshone për vjen bërzi. Ka dalë Bob, ka dalë. Ka dalë se ty me kire nuk ta bën me qëllim. A ti shoqë, ti që pare jeti kompirë në nëzit ovëll të qitë, po mjallë shanjeri ndu edhe pa të puna ti mo. Haj gjeb, haj. Haj gjeb, haj. Haj gëtë gjeb, se s'ta karatin edhe me full bagat e mi shpej dësene. Ta sh po të fulli kështë privatisht, nuk po të fulli si avokat, mos si shoqë, po të fulli si shoqë, si djeri. Po, qështë të kom qef të qyshën e ti shoqa me gjimin. Po dhe, ki qef të shto. A di që vesh ti duki, del shmithër të rej, kita i pia të kejes të përzijone, me budu ka hajgore. Që ke telefonat si i shëbar veshët e ti. A i bude, zada, haj. Alo. Po e dëst këkur si jebra. Po vëlla dëst. Po, bash ashtu që kom shku keq ato regula ketë lin. Po dhe, po Rebeka, s'ta kom shku se ori vogën nuk jabë, po dhe. Asa ti kryeministër, të më fali për nuk ua njoft azëripit. Së pari më lejoni që t'ju përgëzej, sepse jeni një njeri i mrekullueshëm, sikur privatisht, ashtu edhe profesionalisht. Po, së dyti, më lejoni që t'ju përgëzej për punët që po e bëni si në sektorin e punëve të brendshme, ashtu edhe në sektorin e punëve të jashtme. Po, unë e kam vendosat konkursin e punës, po dhe prej orës 8 dhe i ora 8 mbrëmjet, ta ba të turë, që para shë ligji, jeni bi munduar të respektojmë regullat. A nuk me bika të turë, a? Aha. Po dhe i se dhe kryeministës se unë për avokate kam përfunduar shkollën, nuk jam matematicien. Po dhe? Po, ja kryeministër, nuk ta ka ty të me thuash ato fjallë mua. Ja të lutem. Po që ato fjallë që me the? Qa jo kalkulat me diukrat, qa më the? A mirë në sala? Ade kryeministari se edhe nuk me ju marku ma shumë, po shimi pra në zyrën tuaj. Po, a jeti aty? Shumë mirë, shimi aty. Tok. Gjem, kryeministri ke. Një me shoqë, është kryeministër halo kë. Kë bret që e opëm dorën, kështu që ja bëjna për haja, vete? Kësh, Bajramja? Po, kë Bajram Kosumi, është halo kryeministër. Ja be gjebi, ja, në kish kryeministër e kështë shkarku sëtë, përsa ta thiri biletin me fujt me mu. E qa thiri ty o bom? Me ka zuna i letë qysh mos më mërzita. A gjeb është shpirtëzi, që dhe bëbë ku, dritë për bardë mos pafshkor, të që rëf një disë ty e gjeb, qysh për nuk e di kështë kryeministër? Po, ku janë në Japonit? Ku janë në atë Japonit në Tokyo, në atje në periferi Tokyo, s'kush është kryeministër? Japonit danë punë, veç punë. Po ja pa ty e, po që su për shprejnë, adin?
Japan. Ja, po bashkë me Japan. Hetë që me mu, hajde dhejt e kryeministri nësë mbleme. Hajde se më thiri me shkodezime. Hajde, që. Qashtë, bërë laptopin. Kësa po ke bodi fa Japoni, kisha reguja s'po t'kallëzaj. O, kel. Mos o arsëta vlla, hajtë se nomi nuk o bo. Edhe mi ke bo 100 mira ti, unë s'ki këtu tash, unë ketë parasysh i kam ato që mi ke bo ti. Nuk te harroj kur. Ja ke hus me gepek, u kry. Ta bërë ke nuk është bërbash qasje thjesht, ja ke hus me gepek. Unë ja kum hus me gepek, se kum hus me shtin një kesen gepek t'huj. Po një njere kum shtin gepek t'huj. Po ti prokurori ti kallzove tash edhe policia merret me atë punë. Hajt, disme se. Po e di o bakionë që merret policia, prokuroria, krejt të sane. Po nuk on bash qasje thjesht. Çfarë kel nuk ka qasje thjesht bash po du me ditë. Se po dohet masarorit punës me shku me dhon deklarat policia. S'është që po tutna se ti, din që unë njëri gjallë si tutna. Si tutesh, ani shkon e jap atë deklarat, bekele jap atë deklarat edhe kryet masarorit punës e jap edhe. Po lehtë e bamre ti që është masarorit. Nuk është qasje lehtë, bakis. Pse s'ka qasje lehtë bekel bash po du me ditë. Hajt. Se e kum lo me këtë baqanokun tem sa dikun, me ta edhe me një shëk ti, sa e shëk i ti po teke me hinë qitë biznisin me pula. E me shkun tash mi kallëzua, të pak qysh me marrua të venin e pula, ku mi marrë pula, çfarë mi pula mi marrë, qysh mi qitë. Po, ja, po në me nuk ka bash, nuk ka e thjesht qysh po me në anë. Qështë? Ja menova si e thjesht po s'është as, më nësh me lona e di tjetër, a? Qysh me lamba këtë ajti tjetër me njëri tash son të vi. Jo më ne po thëm këtë deklaratën polici më shkuse, jo. A je kam barë shësit si nek diçka që shqytojnë asoja? Vallaj, kel me thonë drejtën veç ja nisa më bo pak, po jo, thash se më kujtu që jetë më bëhet mira, kove të funit e lash. Po, që këja zbaci që dhe të qasja. Jem shapot, a e di mi, a e di një. Në gëtë se në shtë dhe pak ju ndërhynë, akse se Mohamed e në këmë faqeva me shukve, po e në farë djekte me një për një hetu e sija. A di një kua. Që të është objekte e ti, sis? Po qa bon më burë ka po shkë po të gjej ty? Ja, veç pak se nuk kom gjetë të mu, po o në erë dhe. A po koptën, se a di që jam me të jam se kë a dina që i ka palim të vëvon me një unet edhe o që u shkajt e mjekët gjysë, në të zajtë, në të adhome të rëkje, se vallojnë në klera atë heqë. Ja, shkajt e mjekët, i kam zënë se në mjekët me thëtë, kusht për unë i ty, i thëtë, a vallojnë edhe i më për unë. A me kopta, a dit e njëre për të me shukë ka pesër nevoja. Anë, që hinë mena që të dera është një faramizi i vogël, veç e vetaj të kallëzakua banjë. Ja, veç pak se lëk pa vyjë, po banja, kështë ta banja. Po të zot një thet që e ki nevoj për nevoj. Të që të së ne banë, do të me i mena në banjë me bo. Ja, kë po gëtë që tha, nevoja ka speshtike njerin me shkua, për din, që to po të me thonë ti, për din e po gëtë nevoja këto e ka shti marë që të pe lyp dikën këtë. Alloj, në kallëzime, këgja i me, sepse a ditë pa ta po të i njëra, këtë po, fëtë po dalë më këtë dëkë. Kështë ka dëkë po dalë be ty? Ja, ma më shma frakë se me rërgosh luesh ka se të përbi. Nuk moja kontrolajt, me të përbi. Re. Ka darish pak, nale, kush po duhet be ty? O, cika e kësh pas po e në farë konkursi se në internet. Se më rritë telefon tash mija, aty i ka do një farë konkursi në farmacis në farë, po një farmacis në shoqa. Banë atu e shoqa, me tha me usë të mjekte e duetia, tha me fueshtë e ma gjaj. Aha, po ai shoqa ka dy farmacist. E ti a e kina i kënë kështë që po do me pru këto, a? Hajtë luesh ka shkëmblima në kifleshtë edhe në salam e të mija. Hajtë më shpërra. Hajde ina nërë mara së të në hetësisë që të ftaft edhe prejsëm atë pranorin e banat të dhe. Hajde ina. Hajde, vërte që mina. Hajde, përshkim, cil. Lale vish pak, lale sos këla prej. Qa i epshe gaste aty, japat kështë, japat ashtë, sikur. Ajde që i ko përzi japat. Ti sikur bja bo për e dati. Ajde tani u qartke, u gjujke muhe. Po, shosh në gënë se kush i ko. Nuk i ko qef Japan. Nuk i ko qef angazhimin, përkushtimin, disciplinen. Se ko qef karaten. Po, a dhe kjo bryli që ko këta të hëllët. Da kështë e lëpi të bolve që i natë para gazetarëve, të kaldhejnë e ty bavojnë. Hajde se fulle më në te. Kur po mësë po hiq? Hajde, a këni be vejdi shka se ju bëdëd ju, hajde. A ishte e vërtet që ishit në zyrën e kryeministrit? Po, e vërtet, keq që ke për zyret kryeministrit, pësa pas ka diçka keq? A? Ko ndaj se keq me ko zyret kryeministrit, a? Kemi informacione që kryeministri ju ka ftuar lidhur me një konkurs pune që e keni shpallur për banatorën që posedoni. Ty dhe dhe kërë erdha këto zyra, i ka dhe që ka thirë për konkurs, po jo ka pededi, ka jo bord vesh jo.
Ne jemi gazetarë dhe këtë punë e kemi. Po dhe po, ja, ju që të po dhe keni, për libet besaj. Ja, juve ju vlet. Ju veç për këqyr putë e halkit, kur bode kjo kështë, bode ashtë. Ka të për e dje po dhe dhe dajsen, një posi gratë, të këqyr veç putë e huja. Ju jeni avokat i shtetit dhe në të njëjtën kohë keni shpallur konkurs që bie në kundërshtim me ligjen. Ja. Ma konkretisht, orarin e punës e keni 12 orë. Ja, kundërshtim me ligjes bel, hec, nuk bjen se ola avokatja vet, ligjet i di balbi. Ligjet i di balbi, aty së bjen kundërshtim pse, do dhe kom shkruar orari për ata që dojnë me pudu. Ata që dojnë me pudu, unë bezër se bi kërkall. Që kaq? Keni shkruar se duhet t'i ketë 10 vite përvoj pune, ndërsa mosha e farmacistit deri në 25 vjet. Do duhet që personi të punonte nga mosha 15 vjeçare në rastin më të mirë. Po, apo të më dënë ty kje punë. Në hon këtë, atë ka bëbasë të. Allah i lapët vlenë. Shumë kështë e posë e vetë ditë pse, Shumë, të më këtë punë tjera ti këra ato, 10 vitë që këtë ka betë, Të më këtë, a më së blenë, Ashtu, hej, ngam një djemë, ngam një veçpak. Apo, qështë të tërë, qëshina shkujnë e hojnë të shpagitat mira, ka si krobzat japonezve adin, në që më kejtë be. Dali ka bira, nashta se këni kopë që të pjesë, Adjem, se këtë djoli nuk ka bashkë mirë, ja ka prej thajt natën, nuk ka... Ja, vishë t'ja thëmë dy latë. A përshë shiri tu, së kejtë, këtë televizionet ka këti. Mosë të deli bo bëndiq, ka qëkaj, se valohi ju kopi thu për bëdhe dhe ju rejë, o më rëvesh, kur bo? Hajde, ikati, hec po dhe dajse, hec që mësë të jeni dorë të këtë fëtë, hec. A përshkëm dhe, hajtë Allah i le më shpetë dhe ishte në gue e mërë mani kiflet më gëllë edhe në salam. A keni plen, dhe pos plen e këshu më rresh pa kona ishte në barkë, e mirë për buhet. Ti bukën e kishe bashkë si do aparata, atin që ta në lujën në gjysë, mësë me ashti parët, në gjysë ta në lujën. Qa ashtu e kishe ti bukën? Hajde pak jes, shka, mos e len njëri nunta, dhe është mosafir. Po vësë keshu nëse e nusë të në heshe të mjë bujë zmet juve. Allah e lëkë të kesha thunë, adin që më bujë të loshe e kështë për meje, po duela që përku të met buka në gjysë të met. Po që dhe si ti pas ke hongër pak, gjysë buke pas ke kry, hajtë më s'ki gajde. Që hongër në shpeti? Valloj të kështë e hongër e rrë ka pak dhe salam në dy hongë të fap, një vojtë letë që të me pak ke qëpë. Po dhe me pas ke ndru pak së here. Ja, në këtë rrë, për që saluar nga mirë që adin edhe ma letë, edhe ma shpet me pekadisi e vishë kërko me leshë, tani edhe rrë, që atë të delë e farë ka qikë e najtë shka. Më duket pak se ato kasetat e paralutës që e hëpë ke fija. Po be, si e zike ka së të funi pak, fajn. Mija e konë ato kaseta pa puar e deshë ma dhe përshama muaj të istoja, ma muaj tjetër që mu ka bu ma edhe në rresh me jo kënash me tu e pa tash, që ka ditë me mu me të falë cendia me mikrovola me pa, ka pishë kete ka pishë. O mos e. E ti... Fajk, Pa. Qështim pa dhe me punu në barnatore për i rompës e hup në barnatore. Po në me ti qush. Ti në isen për barnatora? Që është në me, pa te aji me atë, qa vete me pa te atë, që më puar kërë këtë këtë morë në me kërë, se unë fa tri këtë tjetër, këtë muaj, këtë kjalla, ma në ashe mulle, ma në alaj, hajde, këtë dole atje, me audi besha, me licilin, me këtë bola që e kërë, e pore ishte kësë, këtë me audi, këtë pekë, fullë, në këtë me mëzohë. Ma këtë dole se diçka me të mu merën. Ani vis, ki kujdes, kur të jesë nëse të mirë me të është mirë me borë e shikime e drejtë, se bune e rënuve, këmi se të buesh mune me të morë me të halu ma shumë bjell me qëllu të të orë vallojnë, të sakate. A të i ka lele. Kësi, ma si veç po mërshë me barna me sen, adin, pa më nëshë më kalzu pak, adin, kur ki problem me memori e kështu, qëfar hapa me përdurë. Me memori, a për djetar kjo, që për menve, Po dhe që është të diçka, me men të krejtë. Aha. Alloj mas mirë të është me posë në shëkt mirë, e që të rëngat, e që të gjitë me pi hopin, e me thonë ka pe pi hopin. Ja, kom në fa bashkimin pa e bashkur për du me pi, bashkë të po ma hup te me nej. Atëre pro, në këka i mirë, po da shka ti e mirë largu atina. Amon? I kvidina. Po breune, po iko për ti, po kë nuk po më qkoset mu. Që të dykën nga që të fa bashkime, a? Po aty për së është. A për thumë me duesh ka një kiflet vëgën edhe një salam, hajtë që të edhe e hojnë bashkënosë, hajtë thumë bashkime. Bashkim, merre shko merre një salam, se hurë bënë me ta. Du ka ato pak majmon. Qfarë numëri gatë? Allah!
Kush? Ka shebe ti? O, zoti kryeministër. Po Kelmendini vetë në telefon. Po, është e vërtet, se do në edhe ky kolegu jem Bakiu e këna pas një atentat. Po mirin a gjinë, në të rrethona qysh kemi mujt mirin a gjinë. Po, zoti kryeministër, ky Bakiu, këtu më pri që të ofër rrugës, unë shkoha e marë, kërdel një farë badalice, një farë... Po e di që s'do të mi ofendu, po një farë qike dole atë na gjujti. Ja, mirë, tash mirë na gjinë. Po, ne kum reagu shpejt, zoti kryeministër, se jam ish dërvjell, veç që jem shkuja kum gjitë për rrojat veshve dhe kum neutralizu. Kush aja qika? Ty bë kryeministër e di që me një gepek është, po në cilin gepek sakt nuk e di. Jo, ty beso baj hajgare. Po, një të kryeministër, mos e bat modha tash, policia për qitë punja, ne gjojnë edhe në regull jem. Po më ne vinë zyrën e gojle se kam, a njerit gjallë si tutna. Ja, mos më tek, sonde nuk mëj, valla, nuk mëj kryeministër, mos më tek, tash, e kam një farë punë që është... Te po, që sa diku kam e shku, e kam të organizu në Allah hile që s'ma prish. Hajtë mos më tek. Hajtë, ma vur, najtë dhe tjetër, ne e sër dalë. Hajtë, kryeministër. Mirë që e morë radhesh. Bëkërar, për shka me ullës në vazbeta, është ka za muel se dheri në fa ndërguje është e mërma një kiflet më kënë edhe një salam të rikon mja ullë e tjetë në mdini që më lonë dhe një. Hajtë. Po shtyjo, bashkem, shtyjo, mos më rast të më hokat në ftyra lajle. Që? S'kem qare pa shku në Zvicër, do të me dalë se përshet që s'ka gjo këtë. Tani në kufe del Mahmuja me limonin në apresin. Së dush me pasë ati që të kode. A dhe nësa me... Baki, u bon, e zës dita u bon. Qa u bo Baki? A thire kryeministrit, për që të farasi me atë bëdalicën që dëllë na gjujti, na boni atentat. Tani që ja hoqëm nas, kapim nge pek që është një. Bashkem që tash në u bashku edhe ne e kell. Apo vjen edhe ti me neve të kalujmë kufinin del Mahmuja me limonin apret. Së pa lidhje, Baki. Qa po foli pa lidhe? Që pa foli pa lidhje, qa më me ka thot del Mahmuti me atë naimin në kufiti, shka qa dhe? Jo, ti fole pa lidhe, tha jo, kryeministrin me shtin gepek që ja ke huq që e ke shti edhe, ti fole pa lidhe. A një bashkim? Koko bashkim me hongre edhe ti një pej keles. Moj. Opa. Aksia! O gjep, ku fa baj budhe këka, ti guri pe plasjeve, ta kështas bret kalzej. Ja të na më largo me po t'i shka baj të s'vëzej, që të me të këqyre. Bukuri moj buzëgoj. Qa po foli pa lidhe? Që pa foli pa lidhje, qa më me ka thot del Mahmuti me atë naimin në kufiti, shka qa dhe? Ado, por da dhe, dhe ba darila shta. Kira Bob, kush ju ka po atentat? Kush Baki? Qa po? Po një farë qike, një farë bëdalice, dole atë Kush atentat është po? Kush ju ka po? një farë bëdalice, një farë ljupe, si bëdale me shkonë si. Një farë bëdalice, një farë ljupe. Pa bre, një farë. Na qujti një atë nëse më mërcat mu. Një farë bëdalice.
frymën smrenshmi e sjashtmi. E në vend zjarrit katranit bruflon zjarri o gjakut, me t'pjekën e mishnash e gjellash t'qishme për musafer. E shtrohet sofra e bujarise e mikpritjes me tetanaperimet e tokës tonë. Restoran Illyrian Castle, Prishtinë. Prej tokës tonë, në sofrën tonë.